Ish drejtori i Inspektoratit Ndërtimor Urbanistik Vendor të Bashkisë së Tiranës Florenc Hoxha, bashkë me 29 inspektorët e tij, përfundon në gjyq për akuzën e shpërdorimit të detyrës. ABC News ka mësuar se task forca e prokurorisë ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar në gjyq me cilësinë e pandehurve, të gjithë ish punonjësit e INUV-it të Bashkisë së Kryeqytetit. Sipas prokurorisë, ish drejtori Florenc Hoxha ka shpërdoruar detyrën në mbi 520 raste, duke mos ndërhyrë në pezullimin apo prishjen e ndërtimeve pa leje në kryeqytet. Dosja voluminoze tashmë është dorëzuar për gjykim, ku bie në sy fakti se të gjitha këto ndërtime të paligjshme të konstatuara nga Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar janë lejuar në periudhën korrik 2012-2014. Hetuesit thonë se në mbi 520 raste të konstatuara nga INUK, si ndërtime të paligjshme, inspektorët e bashkisë nuk kanë vepruar për të ndaluar ndërtimin apo për të prishur atë. Në disa raste, thuhet nga prokuroria, INUV nuk ka evidentuar fare proces verbalet e konstatimit në terren për ndërtimet e paligjshme. Prokuroria thotë se në rreth 400 raste të ndërtimit të paligjshëm janë gjetur proces verbalet e konstatimit të këtyre ndërtimeve, të cilët janë gjobitur nga inspektorët. Sipas hetuesve, këto gjoba më pas janë pezulluar nga drejtuesi i INUV-it, tashmë i pandehur Florenc Hoxha, dhe në të gjitha këto raste nuk është ndërhyrë për prishjen e tyre. Për të gjitha këto shkelje mësohet se prokuroria ka kërkuar nga togat e zeza lëshimin e urdhër arrestit për ish-kryeinspektorin Hoxha, por kjo kërkesë është rrëzuar duke mos i caktuar mas sigurie. Nga ana tjetër, në dosje prokuroria ka renditur të gjithë emrat e inspektorëve të INUV-it, që tashmë kanë përfunduar në gjyq me cilësinë e pandehurve, ku do të gjykohen në gjendje të lirë. Krahas emrit të tyre, prokuroria ka evidentuar edhe rastet kur inspektorët nuk kanë kryer detyrën. Kallëzimi ndaj ish-drejtuesve të INUV-it dhe inspektorëve të tij është dorëzuar në shtator të 2014-s nga Inspektorati Ndërtimor Urbanistik Kombëtar, menjëherë pas fushatës së prishjes së ndërtimeve të paligjshme në kryeqytet.